poshtë. Një prej dramave më domethënëse europiane të shekullit 19, Wojciech, e autori gjerman Georg Büchner, vjen premier në teatrin kombëtar duke portretizuar një ushtar të trazuar në një shoqëri shtypse, që dy shekuj më vonë i ruan ende tiparet represive ndaj individit. Pjesa është ndër të parat që nxjerr nga errësira njerëzit e zakonshëm duke shënuar fillesat e teatrit dokumentar. Ushtari Wojciech dhe Maria janë në qendër të konceptit regjisorial të japonezit Kunyaki Ida, ndërsa Wojciech interpretohet nga Rafael Hoxhaj. Fokusohet të gjitha tek shtypja njerëzit mbi njerëzin, por pyetja është çfarë ndodh kur një mas njerëzish shtypin një individ të vetëm. Dhe është fokusuar tek e brendshme, gjë që mua më pëlqen shumë. Është një personazh që vuan vetmin, por po ta përmbledhësh është një personazh që ka vetëm një dëshirë të jetojë. Ai përdoret në një mënyrë, sepse është një kavje e shoqërisë tonë, e cila pastaj është një zinxhir shkak pasoj që e dërgon drejt një rrugë që ai nuk e komandon dot. Për krah Wojciechut qëndron partnerja e tij Maria, e interpretuar nga Luli Bitri, që ndërton karakterin e një gruaje që paguan shtrejt te kalimin e kufive të normave të shoqërisë mbi ndershmërinë. Është kjo grua e cila ka një dëshirë të madhe për jetën, për të bukurën. Është marrëdhënia e çiftit dhe marrëdhënia e individit dhe dimensioni që ka ai në shoqëri dhe presioni që krijon kjo shoqëri dhe ky çift te këta individ. Tani regjizori i ka mëshuar më shumë lojës aktorit. Dhe ka ndërtuar shfaqjen mbi mjeshtrinë e aktorit. Drama sociale e shekullit 19 merr një frymë krejt bashkëkohore në konceptin e Idas dhe peshën që marrin aktorët shqiptar në këtë koncept. Një galeri personazhesh që përfaqësojnë karaktere të ndryshme krijojnë tablote shoqërive që i drejton shigjetat nga individi, ndërsa pjesa që hap sezonin e teatrit kombëtar shqyrton limitet e aristokracisë duke vënë në pikë pyetje epërsinë e vetë civilizimit.